السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Në hutben e kaluar, duke treguar rëndësinë e qëllimin e Ramazanit dhe të agjërimit, siç ka treguar Zoti i Madhërisëm, është që zemrat të krijojnë takva, dhe duke ju referuar kësaj ju kisha sjell disa nga citatet e Hazrat Mesiut i premtuar alayhi salatu wassalam, që tregonin se cilat janë metodat e arritjes së takvas. Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam këtë temë e ka shtjelluar në mënyra të ndryshme, në libra të ndryshme, që të gdhendet në zemrat tona. Dhe që rëndësia e kësaj teme të ngulitet në kokën tonë, dhe çdo vepër dhe virtyt i yni të rrezatojë takvan, sepse nëse nuk ka takva, asnjë vepër e mirë që bëhet për hir të Zotit nuk mund të realizohet. Vepra e përkohshme, pra mirësi të përkohshme, njeriu mund t'i bëjë për shkak të ndonjë nxitje të përkohshme, por vazhdimsi në ato mirësi mund ta ketë vetëm atëherë kur ai ka takvan e vërtet. Hazrat Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam, duke treguar këtë temë, që njeriu për të qenë me takva nuk mjafton që ai të jetë vetëm adhurues i Zotit, ose të jetë i përkushtuar vetëm në përmbushjen e detyrimeve që ka ndaj Zotit, por njeriu me takva është ai që e ka të lartë edhe standardin e virtyteve. Dhe përmes virtyteve ai të arrijë të ndikojë tek të tjerët përmes takvas dhe mirësisë së tij. Kështu që Mesiu premtuar alayhi salatu wassalam në një vend thot që virtytet janë shenjë që një njeri është i pastër. Dhe thot që qëllimi i një besimtari, jetës së një besimtari, është që mësimet e Islamit të shfaqen përmes veprave të tij, dhe kjo mundet atëherë kur ai ndjek rrugën e takvas dhe shfaq virtyte të larta. Mesiu premtuar alayhis salam thot
takva ka shumë pjesë. Ruajtja nga vetpëlqimi, nga ndalesat dhe nga dukja janë takva. Është takva pra, edhe ai që shfaq virtyte, edhe kjo është takva. Ai që largon një të keqe me të mirë, siç thot Zoti i Madhërisëm, idfa billati hiya ahsan, sjell një ndikim të jashtëzakonshëm tek të tjerët. Pra Mesiu premtuar Islam thot që takvaja nuk është vetëm që të ruhesh nga mëkatet, por është edhe që të kesh sjellje kaq të përsosura sa që të bësh ndikim tek tjetri. Sepse thot Mesiu premtuar Islam, porosia që ju kam lexuar tani në këtë Kuranit famlart thot që nëse dikush të shan, nuk duhet të kthesh me sharje, por të bësh mirësi ndaj tij aq sa që ai të pendohet dhe të turpërohet, edhe sepse ky ndëshkim është më i madh se sa ndëshkimi që mund t'i jepje në formë hakmarrje. Një njeri mund të çojë çështjen deri në vrasje, por kërkesa e takvas është që njeriu të trajtojë çështjen sado të rënd qoftë në një mënyrë që tjetri të fitojë ndikim. Sa bukur ka thënë dikush në persisht që përkthimi i këtij vargu është që silluni butësisht, atëherë edhe të huajt do të bëhen pjesëtar të rrethit tuaj. Pra, kjo është ajo gjë parimore që duhet ta kemi parasysh gjithmonë, që çdo vepër duhet ta kthejmë sipas takvas, të shfaqim virtyte të mira, duke treguar se çfarë do të thotë virtyt dhe cili është qëllimi i tyre. Hazrat Mesiu premtuar Islam thot, dhe ai gjithashtu shton që cili është modeli i këtyre virtyteve për ne. Mesiu premtuar Islam thot që së pari virtytet janë ato që njeriu e bën njeri. Le të mos mendoj njeri që me virtyte do të thot vetëm butësi. Në fakt, ka dy fjalë në arabisht, khulq dhe khalq, dhe ato kanë kuptime përballë njëra tjetrës. Khalq do të thot krijim fizik, siç janë syt, hundët, veshët edhe flokët e tjera, ndërsa khulq janë aftësitë e brendshme dhe ato aftësi që e dallojnë njeriu nga kafshët e tjera shpirtërisht. Madje edhe aftësia e të menduarit e tjera, edhe këto janë në khulq. Përmes khulqut njeriu e përmirëson veten edhe e bën veten si njeri. Nëse nuk do të ketë këtë aspekt ai dhe vetëm trupin, pra vetëm të ketë khalq, krijimin trupor, nuk mund të dallohet që ai është njeri apo gomar apo në një kafshë tjetër. Pra, kaq i rëndësishëm është aspekti i khulqit, i virtyteve, sa që nëse kjo hiqet nga pjesë jeta e njeriu mbetet vetëm fizikisht dhe brendësia e tij e të qenurit njeri zhduket. Mund të shikoni edhe në jetën e përditshme që një njeri që është i marr i thon i çmendur. Kështu që njeriu vetëm me fytyrën e tij nuk quhet njeri, derisa ai nuk ka edhe pjesën e brendshme të tij. Kështu që khalq
synojnë pëlqimin e Zotit të Madhërisëm. Dhe cili është ai pëlqim? Që të ndjekim modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. अमली जिंदगी में मुजस्सम नजर आता है वो है जो अल्लाह ताला चाहता है और अल्लाह ताला क्या चाहता है वो Ky duhet të jetë pra qëllimi i jetës sonë. Pra हर पहलू से virtyte do të thotë që të arrijmë pëlqimin e Zotit. Prandaj është e nevojshme që ne ta bëjmë jetën tonë sipas jetës së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Këto virtyte janë si bazë. Nëse këto lëkunden, atëherë nuk mund të ndërtohet ndonjë ndërtesë si për tyre. Virtyte janë si tulla. Nëse tulla e parë është e shtrembër, i gjithë muri do të jetë i shtrembër. Sa bukur ka thënë dikush në persisht. Përkthimi i saj është që nëse inxhinieri vendos tullën e parë gabim, atëherë ndërtesa le të shkojë deri në qiell, por ajo do të jetë e shtrembërt. Hazrat Mesihu premtoi Islam vijon edhe këto gjëra duhet të dëgjojmë me shumë vëmendje. Thot, shumë njerëz kam parë të cilët janë shumë bujar, japin shumë lëmosha, por njëkohësisht janë edhe zemërohen shpejt. Disa janë shumë të butë, por janë kopratës. बड़े सखी लोगों को देते भी हैं लेकिन E disa të tjerë गुस्सा पर और जूद रंज भी होता nga në zemërim e sipër arrin të vrasin tjetrin dhe u mungon krejtësisht përullësia. E disa të tjerë janë shumë të përullur, por nuk kanë trimëri, nuk kanë guxim. है मगर तवाज़ो और इनकिसार नाम Kështu që बाज को ata kanë njërën pjesë të virtyteve मगर शुजात बिल्कुल नहीं है या तो गुस्से में आ गए dhe duke treguar për virtytet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, Mesihu premtoi Islam thotë që kurse për profetin sallallahu alaihi wasallam Allahu i Madhërisëm tha innaka la ala khuluqin azim, që ai gjendet në virtyte madhore. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam ka vendosur virtyte në çdo fushë të jetës dhe çdo njeri pas tij, pra besimtari e ka për obligim të ndjek jetën e tij sipas mundësisë, sipas aftësisë së tij. Në kohën e tij, në kohën e profetit, pra और जिस पर ishte një kohë kur profeti sallallahu alaihi wasallam arrinte t'i bënte ndikim një mas njerëzish përmes fjalëve të tij të përsosura. बारे में फरमाया Vjen një kohë tjetër kur फसाद बयानी से ai hidhet në luftë edhe तस्वीर की सूरत में tregohet trimi më i mirë. ऐसी फसाद बयानी Kur vjen koha për të bërë bujari, i fal tjetrit një mal flori. एक वक्त आता है Kur vjen koha për të treguar i but, ai i fal edhe atë njeri i cili do të dënohe पर आते हैं me vdekje. सोने का पहाड़ बख्शते हैं Pra, këto janë virtytet e tij që ai nuk mposhte nga तो वाजिब छोड़ देते हैं nefsi. Shembulli i tij është sikur një njeri që ulet në hijen një pemë të madhe, të gjigante, dhe ai duke qëndruar në atë hije shfrytëzon çdo pjesë të asaj pemë, edhe gjethet, edhe degët, edhe frutat, साए में बैठकर इंसान edhe rronjët, edhe trungu, edhe degët, pra. Duke treguar pra për virtytet e profetit sallallahu alaihi wasallam, Mesihu premtoi Islam thotë që gjatë në kohë lufte गर्जी के हर ai sahab konsiderohej trim që rrinte bashkë me profetin sallallahu alaihi wasallam, sepse vendi ku profeti sallallahu alaihi wasallam qëndronte ishte gjithmonë në shënjestër të sulmeve. समझा जाता था Subhanallah, sa trim mund të jetë vetë profeti sallallahu alaihi wasallam. Vjen një kohë tjetër kur ai ka pasur tuf dhenj aq shumë sa që nuk kishte as mbreti Kisra. Edhe vjen një lypsar dhe ai të gjitha i jep vetëm një njeriu të vetëm, pra atij lypsari. Pra profeti sallallahu alaihi wasallam pati të gjitha kohra
ai ka pasur mundësinë, pra i erdhi edhe i u dha fuqia për të falur. का रंग ना होता तो ये क्यों कर साबित होता कि आप वाजिबुल कत्ल कुफार को Ata njerëz që sfilitën sahabët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe burrat edhe gratë, के बावजूद kur ata dolën përpara profetit sallallahu alaihi wasallam si kriminal, edhe do të gjykoheshin, edhe i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam tha la tasriba aleikum al-yawm, और तकलीफ nuk keni asnjë shtrëngim nga ana ime. में आए तो आपने फरमाया ला तसरीबा अलैकुम अल-यौम Pra më tregoni në një virtyt, thot Mesihu ibn Islam, që profeti sallallahu alaihi wasallam të mos e kishte, edhe ai patjetër që e kishte dhe e kishte deri në përsosmëri. Ky është pra modeli i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam për të cilin Allahu i Madhrishëm thot që edhe ju si besimtar sa të keni mundësi ndiqeni ये वो gjurmët e tij. जिनके बारे में अल्लाह ताला ने Nuk mjafton vetëm të thoni se फरमाया कि तुम भी si mund të ndjekim modelin e profetit. और अपनी इस्तेदादों के मुताबिक Në fakt është urdhri i profetit sallallahu alaihi wasallam që ne ta ndjekim पैरी करने modelin e tij. कोशिश करनी होगी एक जिद्दोजहद करनी होगी Allahu i Madhrishëm e ka dhënë këtë porosi, edhe për këtë ne इस तरह चल सकते हैं kemi nevojë të bëjmë përpjekje dhe të angazhohemi. Në lidhje me këtë, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: फरमाया कि इसको तुमने derisa njeriu nuk lodhet dhe nuk përpiqet ताला ने me lutje, अपनाने का हुक्म दिया है ngërçi i zemrës së tij nuk mund të largohet. कोशिश Pra ajo barr, ajo errësirë që krijohet në zemër nuk mund të fshihet pa bërë këto dy gjëra. आप फरमाते हैं कि जब तक इंसान मुजाहिदा न करेगा Pra përpjekja dhe lutja, të dyja këto janë të rëndësishme. Andaj Zoti i Madhrishëm thot në Kur'anin famlar: Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Që do të thot se Zoti i Madhrishëm nuk ja ndryshon gjendjen një populli derisa ai popull nuk e ndryshon gjendjen e vet. Pra një popull derisa nuk përpiqet të largojë vështirësitë e veta, derisa nuk punon me guxim, me kuraje, nuk mund të vijë ndryshim prej Zotit të Madhrishëm. Mesihu ibn Islam thot, kjo është një praktikë e pandryshueshme e Zotit të Madhrishëm, siç e thot, "Walan tajida li sunnatillahi tabdila." Kështu që qoftë xhamati ynë, qoftë dikush tjetër, vetëm atëherë mund të ndryshojnë virtytet kur do të punojnë me përpjekje dhe me lutje. एक ला तब्दील सुन्नत है जैसे Pastaj Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam अल्लाह है तब्दील vijon duke treguar që sado कोई हो i rënd të jetë njeriu nga ana e virtyteve, nëse ai dëshiron të përmirësojë veten, mund të përmirësohet. Siç e kemi dëgjuar edhe më parë, që për këtë kemi nevojë të bëjmë përpjekje. Në lidhje me këtë, Mesihu premtuar Islam ka treguar edhe mendimet e filozofëve. Edhe pastaj ka dhënë edhe një shembull, kështu që ai thotë që filozofët, pra ose të mençurit, kanë dy mendime në lidhje me këtë. Një pjesë janë ata që mendojnë se njeriu ka aftësi të ndryshojë gjendjen e tij morale, edhe një tjetër e mohojnë këtë gjë. मिसाल बयान फरमाई E vërteta është që nëse njeriu nuk është dembel, अखलाक पर दो मजहब nëse tregohet, हैं एक तो वो है e, मानते हैं कि इंसान तब्दीली nëse bën përpjekje, और दूसरे ai ka mundësi ta ndryshojë gjendjen e tij morale. Më kujtua një tregim, असल बात ये है thot Mesihu ibn Islam, që edhe ai është që filozofi i shquar हाथ पैर हिलाओ Platoni grek, pra filozofi grek i shquar Platoni, i erdhi një njeri edhe i trokiti në derë. Ishte shprehje e Platonit që derisa nuk e dëgjonte nga shërbëtori se si ishte në fizionomi personi që kishte ardhur, ai nuk e lejonte të hynte brenda. आदमी आया Dhe दरवाजे पर खड़े होकर pra ai nga fizionomia अफलातून का कायदा था arrinte të dallonte se personi në fjalë दुनिया और नकूद
çfarë virtytesh ka. मालूम ना कर लेता था, अंदर नहीं आने देता। Kur shërbëtori ja tregoi fizionomin e personit Platonit, ai tha që thuj nuk dua të takoj sepse ke plot vese. कैसा है ये शख्स आया, Ai person i tha shërbëtorit, किस किस्म का है? shko dhe thuaj Platonit që ke të drejtë, por unë kam vendosur të कि उस शख्स को कह दो të përmirësoj veten कि चूंकि तुम में अखलाक रजीला बहुत है, edhe kam vendosur t'i largoj veset. उस आदमी ने घटिया अखलाक के मालिक को तो मैं तुम्हें नहीं मिलना चाहता। Edhe i kam larguar shumë prej tyre. Atëherë Platoni kur e dëgjoi, tha se mundet, kjo mundet, edhe ashtu e lejoi të hynte brenda, edhe e takoi me shumë respekt. Kështu që filozofët që mendojnë se gjendja morale nuk ndryshon e kanë gabim. Ne shohim që njerëzit që janë punës dhe marrin rishfet, kur bojnë pendes të vërtet, nëse u jep edhe një mal flori, nuk i kthejnë kokën. हुक्मा का ये ख्याल है कि तब्दीली अखलाक में Duke treguar përmirësimin e gjendjes morale, Mesiu Premtuari Islam jep një shembull. Thot, njeriu वो सच्ची तौबा kalon faza të ndryshme dhe ai pas një farmoshe fillon rënja fizike edhe की तरफ तवज्जो दिलाते हुए i afrohet edhe pleqëria kur aftësitë fillojnë të veniten एक तरफ नक्स फिल खल्क का dhe një nga një të gjitha aftësitë zhduken. कमजोरी पैदा होनी शुरू हो जाती है, उसकी Në të njëjtën mënyrë thot, mbajeni mend, në të njëjtën mënyrë जिसे बुढ़ापा कहते हैं, pleqëria thot ka dy lloje. Njëra është ajo që është e natyrshme, e tjetra është jo e natyrshme. E natyrshme është ajo që ju kam thënë që është fizike, ndërsa jo e natyrshme është ajo që dikush kur nuk i kushton vëmendje बुढ़ापा ndaj sëmundjeve shpirtërore. और गैर तबी Edhe ato e dobësojnë njeriun para kohe, edhe e bëjnë plak më shpejt, pra para kohe. Për shembull, nëse në sistemin trupor Zoti ka lënë këtë si normë që njeriu nëse nuk kujdeset për sëmundjet e veta, ai plaket më shpejt, edhe ka mundësi të vdes më shpejt. Dhe kjo është një pleqëri jo e natyrshme. ये तरीक है। अगर बीमारियों का इलाज ना करे इंसान Pra ka ardhur pleqëria për shkak të pakujdesisë. E njëjta gjë është ndodh edhe në sistemin shpirtëror, sistemin e brendshëm. ये गैर तबी बुढ़ापा जो बाज Nëse njeriu जो हासिल आता है इंसान पर या कमजोरी आती है, nuk i zëvendëson veset e tij me virtyte dhe nuk përpiqet për këtë gjë, ऐसा ही अंदरूनी और रूहानी dhe nëse një njeri nuk i zëvendëson mendimet e tij këqija me mendime të mira, अंदरूनी और रूहानी निज़ाम gjendja e tij morale bie अगर कोई अपने अखलाक sa që ai plaket në shpirtërisht. Dhe kjo vërtetohet edhe nga mësimi i Kuranit dhe mësimet e profetit sallallahu alaihi wasallam. Ai thotë që çdo sëmundje ka një ilaç, por nëse njeriu bëhet dembel dhe i pakujdesshëm, atëherë nuk ka ndonjë zgjidhje tjetër përveç shkatrimit. Kështu që kur një plak që nuk mund të kujdeset dot për veten dhe përfundimisht vdes, e njëjta gjë ndodh edhe me një njeri, me njeriu që nuk kujdeset për sëmundjet e tij shpirtërore. Në këtë kohë kemi një atmosferë të Ramazanit kur çdo kush nga ne duhet i kushtojmë vëmendje përmirësimit të gjendjes shpirtërore. Nëse pavarësisht nga kjo atmosferë nuk i kushtojmë vëmendje kësaj, atëherë siç thot Mesiu Premtuari sallallahu alajhi wasallam, njeriu do të kalojë në gjendje pleqërie nga ana shpirtërore. Dhe pranë Zotit, përpara Zotit ai do të dalë pa takva. तवज्जो ना की इस माहौल Pastaj duke treguar për se si mund të arrihen virtyte, Hazret Mesiu Premtuari sallallahu alajhi wasallam i kushton vëmendje pendesës dhe thot:
Pendesa në të vërtetë shërben si një shtys shumë e fuqishme për të arritur virtyte. Pra, Mesiu i Islam thotë se pendesa nuk është vetëm që të kërkosh falje për mëkatet e tua, por nëse dëshiron të kesh virtyte, edhe për këtë ka nevojë për pendesë. Ai vijon dhe pikërisht ajo e përsos njeriun. Pra, ai që dëshiron të përmirësojë sjelljet e tij, i duhet që të pendohet me zemër të sinqertë dhe me vullnet të patundur. Duhet pasur parasysh që pendesa ka 3 kushte dhe pa i plotësuar ato, pendesa e vërtetë që quhet teubetun nasuha nuk arrihet. Kushti i parë është ajo që në gjuhën arabe i thon iqla, që do të thotë ti largosh mendimet e këqija që janë burimi i veseve. Pra ato që duhen hequr, se pari duhet i heqim ato që janë vese, fjalë të kota dhe moralet të këqija. Ky është kushti i parë, edhe kësaj i thon ikhla. Thot, realisht mendimet ndikojnë shumë, sepse çdo vepër përpara se të realizohet vjen në formë mendimi. Andaj, kushti i parë për pendesën është që të heqësh dorë nga mendimet e liga dhe imagjinatat e këqija. Pra, Mesiu i Islam thotë se përpara se të heqësh dorë, përpara se të largosh ndonjë vesë, se pari njeriu ka një mendim për atë vesë dhe një prej kushteve të pendesës është që se pari njeriu ta heq mendimet e këqija. Pastaj thot, për shembull, nëse dikush ka lidhje jashtëmartësore me një grua, atëherë për të penduar atij i duhet në rast të parë ta konsiderojë të shëmtuar fytyrën e saj dhe t'i ketë parasysh huqet e saj të këqija, sepse siç ju thash, mendimet kanë ndikim shumë të fortë. Kam lexuar për shkrimet e sufistëve, të cilët i çojnë mendimet deri në atë shkallë, saqë kanë parë njeriu në formë majmuni ose derri, shkurt. Njeriu siç do të mendojë, atë ngjyrë do ta marrë. Prandaj duhet i sërmosh mendimet që janë burimi i kënaqësive të këqija. Ky është kushti i parë. Kushti i dytë është nedem, që do të thotë të reflektosh e të pendohesh. Çdo njeri ka një forcë në natyrën e tij, e cila e paralajmëron për çdo vepër të keqe, por fatligu e lë atë jashtë funksionit. Pra, pas mëkatit dhe liksisë, njeriu duhet të vërë në lëvizje pendesën dhe të mendojë se këto kënaqësi janë të përkohshme. Ai duhet të reflektojë edhe për faktin se kënaqësia e tij paksohet çdo herë dhe kështu do të vijojë derisa në pleqëri atij do t'i dobësohen të gjitha forcat dhe ato nuk do të kenë fuqi. Përfundimisht ai detyrohet të heqë dorë nga të gjitha kënaqësitë e botës. Kështu që kënaqësi që do të lënë që në këtë botë, çfarë do të fitosh duke i përvetësuar ato? Është shumë fatlum ai, thot Mesiu i Islam. Është shumë fatlum ai që kthehet te pendesa, i cili së pari angazhohet për të larguar mendimet e këqija dhe imagjinatat e liga. Dhe pasi të pastrohet nga ndyrësit, reflekton dhe pendohet për veprimet që ka bërë. Kushti i tretë është azm, që do të thotë vendosmëri. Pra, njeriu të krijojë vullnet të patundur që nuk do të kthehet më në të këqijat që ka bërë. Kur ai do të tregojë qëndrueshmëri, Zoti do të jap mundësi për të bërë pendesën e sinqertë
derisa ati do t'i largohen të këqija tërësisht, duke u zvendësuar me virtytet dhe veprat e lavdishme. Kjo është fitore mbi sjelljet. Është Zoti ai që ja jep forcën njeriut për të arritur këtë, sepse atij i takojnë të gjitha forcat dhe fuqitë. Siç thot, innal quwwata lillahi jami'a, fuqia e gjitha është e Allahut. Kurse njeriu është krijesë e dobët, thot, khuliqal insanu dha'ifa, njeriu është krijuar i dobët. Andaj, që të ketë forcë nga Zoti i Madhrishëm, njeriu duhet i përsos të gjitha këto tri kushte dhe të lërë përtatësinë dhe dembelinë e të angazhohet tërësisht për t'ju lutur Zotit të Madhrishëm. Zoti i Madhrishëm do t'i ndryshojë sjelljet. Pastaj, për të hequr dorë nga këto ligësi dhe ai që përpiqet për këtë gjë, Mesiu premtuar Islam thot se ai është trim. Edhe thot, në xhamatin ton nuk kemi nevojë për të fortët dhe mundësit fizik, por na nevojiten ata që mund të përpiqen për të ndryshuar sjelljet e tyre. E vërteta është që i fortë dhe mundës nuk është ai që lëviz malin nga vendi i tij. Jo. Trim i vërtet është ai që arrin të ndryshojë sjelljet e tij. Ndaj, shfrytëzojini gjithë kurajen dhe forcën tuaj për të sjellë virtyte në jetën tuaj, sepse kjo pikërisht është trimëria dhe forca e vërtet. Pastaj Mesiu premtuar Islam vion, virtyti i njeriut është një mrekulli e tillë, të cilën askush nuk mund ta kundërshtojë. Kjo është arsyeja që mrekullia më e madhe dhe më e fortë që i është dhënë profetit ton të Allahut sallallahu alaihi wasallam ka qenë pikërisht ajo e virtyteve, siç thot, wa innaka la ala khuluqin azim, sigurisht ti qëndron mbi virtyte madhore. Ndonse mrekullitë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam në çdo aspekt ishin më shumë se sa të gjithë profetet e mëparshëm, por e para prej tyre ishte ajo e virtyteve, shembulli i të cilit nuk gjendet në historinë e botës. Sipas Mesiu premtuar Islam thot, sipas mendimit tim, çdo kush që heq dorë nga moralet e këqija dhe sjelljet e gabuara të tij dhe përvetson virtyte të mira, kjo është mrekullia e tij. Për shembull, ai që është shumë i rrept në natyrë dhe që zemërohet shpejt, nëse arrin t'i largojë këto sjellje dhe përvetson dëmshurinë dhe faljen, ose ai që është koprac, nëse heq dorë nga kopratësia duke zëvendësuar me bujarinë, ose ziliqari shpëton nga zilia dhe krijon dëmshuri në veten e tij, kjo padyshim është mrekulli. Gjithashtu, kur njeriu heq dorë nga vetë pëlqimi dhe vetë lavdërimi dhe përvetson modesti dhe përulësia e tij është mrekullia e tij. Andaj, kush është nga ju që nuk dëshiron të bëhet mrekullibërës? E di që çdo kush dëshiron të bëhet i tillë. Atëherë, dijeni se kjo është mrekulli e gjallë dhe e përhershme, që njeriu të arrijë ta përmirësojë moralin e tij, sepse kësaj mrekullie kur nuk i humbet vlera, madje dobia e saj përhapet deri larg. Besimtarit i duhet që të bëhet mrekullibërës si para krijesave, ashtu edhe para krijuesit. Pra edhe para njerëzve, edhe para Zotit, ai duhet të bëhet mrekullibërës, duke sjell ndryshime në veten e tij, duke krijuar modesti, duke hequr dorë nga vetë lavdërimi, duke hequr dorë nga zilia, duke krijuar dëmshuri. Të gjitha këto virtyte ti sjell në veten e tij, atëherë ai mund të bëhet mrekullibërës edhe para njerëzve, edhe para Zotit. Thot, ka shumë nga ata që ishin pianec dhe qefli, të
të cilët nuk u bindën nga asnjë shenjë jashtëzakonshme, por ulën kokën kur dëshmuan virtytet e dikujt dhe nuk gjetën asnjë rrugë përveç se ta pranonin atë. Në jetëshkrimet e shumë njerëzve mund të lexoni se si ata e kanë pranuar besimin vetëm sepse pan mrekullinë e virtyteve. Hazrat Mesih ibn Islam po mbante këtë fjalim në xhami dhe në mënyrë tejet ndikuese, ndërkohë erdhën disa njerëz të fesë sik në veshje të lypsve dhe ata ishin edhe të dehur, shumë të dehur. Ata filluan të bërtasin dhe mundej që këtë mbledhje të bekuar të aprishnin. Edhe rëfimtari thot që por imami ynë i vërtet alayhi salam me shembullin e tij tregoi mrekullinë e virtyteve për të cilën po na udhësonte. Kjo bëri një ndikim kaq të fortë tek audienca, saqë shumë prej tyre filluan të qanin me dënesa, kurse dashakçit u kapën nga policia dhe u iku edhe rakia. Pastaj duke treguar për besimin, Mesihu ibn Islam thot, të ligjt që dolën kundër profetëve, sidomos ata që ishin kundër profetit ton fisnik Hazret Muhammed sallallahu alaihi wasallam, më në fund e pranuan të vërtetën jo për shkak të mrekullive, pasi ato nuk u jepnin qetësi, por për shkak të virtyteve madhore të të dërguarit të Allahu sallallahu alaihi wasallam. Mrekullit që burojnë nga virtytet bëjnë atë që nuk mund ta bëjnë mrekullit që i përkasin sferës së plot fuqishmërisë. Prandaj thuhet al istiqamatu fawqa al karama, qëndrueshmëria është mbi mrekullin. Provoni vetë se çfarë mrekullish mund të bëjë qëndrueshmëria. Kurse mrekullitë e mirëfillta njerëzit zakonisht nuk i përfillin, sidomos në kohën e sotme. Por dikush nëse merr vesh se filani është një njeri shumë i virtytshëm, nuk mund të frenojë veten pa ju afruar atij. Virtytet e mira ndikojnë edhe mbi ata që nuk qetësohen edhe sikur të kenë parë një mori shenjash. E vërteta është që ka njerëz që e pranojnë besimin duke parë shenja dhe mrekulli të dukshme, dhe ka edhe të tillë që e pranojnë duke njohur të vërtetat dhe urtësinë, por shumica janë ata që e pranojnë udhëzimin dhe gjejnë qetësi duke parë virtytet madhore. Shumë njerëz edhe sot hynë në xhamat për shkak se shikojnë një ahmedian të virtytshëm ose ndikojnë nga virtyti i përgjithshëm i ahmedianëve i xhamatit. Andaj çdo ahmedian duhet të ketë parasysh që virtytet nuk janë vetëm që ai të ngrihet në takva, por është edhe një përgjegjësi fetare, sepse përmes kësaj përgjegjësie ne e përhapim xhamatin. Prandaj ahmedianët ne duhet të kemi shumë vëmendje te kjo pikë. Duke treguar se si duhet të arrijmë besimin, Hazret Mesihu premtuar alayhi salatu wasalam thot: të kërkosh përmirësim prej Zotit edhe të harxhosh aftësitë e tua për këtë gjë, kjo është mënyra për të arritur besimin. Në hadith, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam thot që ai që shtron dorën e tij me bindje të plot, Zoti nuk ja kthen dhe nuk e refuzon lutjen. Prandaj lutuni Zotit dhe me bindje të plot. Këshilla ime është që mrekullia juaj qëndron kur ju të manifestoni virtytet tuaja. Nëse dëshiron dikush që nuk dua të bëhet mrekulli bërës, le ta di që djalli e mashtron. Mrekullia nuk do të thotë që ti të bëhesh të reklamosh, por mrekullia në këtë mënyrë do të thotë që ti të përhapësh Islamin përmes virtyteve. Sinqerisht ju them që mrekullia e vërtet nuk është ajo që të bësh reklam. Dhe të dini se miliona muslimanë që banojnë në sipërfaqen e tokës
a janë bërë për shkak të tehut të shpatës? Asnjëherë jo. Ishte pikërisht mrekullia e virtyteve që ata janë tërhequr pas Islamit. Dhe njëra prej mrekullive që ishte më e forta ishte pikërisht ajo e virtyteve. Ata që u bën musliman, ata pan mrekullinë e virtyteve të njerëzve të devotshëm. Ata e pan Islamin me ndikim. Pra ata u ndikuan nga Islami. Shumë edhe të krishterë pohuan që Islami ka atë vërtetësi e cila sjell edhe të tjerët drejt vetes. Pastaj duke treguar se edhe virtyte janë si risk, pra në arabisht thon rizq, që thot Zoti, ata shpenzojnë nga gjithçka që Zoti u ka dhënë. Pra ajo quhet risk, dhe thot edhe virtytet janë pjesë e atyre gjërave që Zoti jep. Mesihu sallallahu alaihi wasallam thot se në përgjithësi njerëzit me risk mendojnë që vetëm ushqime fizike, por nuk është e vërtetë kjo. Çdo gjë që i jepet besimtarit edhe njeriu, qoftë në formën e aftësive, qoftë në formën e ushqimeve, qoftë në formën e pasurisë, dhe në çfarëdo forme qoftë, është risk në gjuhën arabe. Dhe në këtë risk përfshihet edhe qeverisja, edhe virtyte. Zoti thot që shpenzoni nga gjithçka që ju kemi dhënë, kështu që ata, besimtarët e vërtet, nga dija japin dije, nga virtytet japin virtyte. Ne e dim se si mund të japësh dijen nga dija jote. Dhe mbajini mend, kooperac nuk është vetëm ai që nuk jep nga pasuria e tij diçka dikujt, por kooperaci është edhe ai të cilit Zoti ka dhënë dije dhe ai të frenohet për të tërhiqet për të dhënë të tjerëve. Njësoj edhe të tjerë që fshehin aftësitë e tyre janë kooperac. Njerëzit që nuk u tregojnë dijen e tyre thjesht nga mendimi që do të bie vlera, është shirk, sepse në këtë rast ata vetëm atë dije e kujtojnë si Zot edhe furnizues. Në të njëjtën mënyrë edhe ata që nuk aktivizojnë virtytet e tyre janë kooperac. Çfarë është dhënia e virtyteve? Është kjo që Zoti virtytet që të ka dhënë ty, ti përdorësh, ti aktivizosh dhe ti tërheqësh njerëzit drejt Islamit përmes tyre. Pra, së pari ti aktivizojmë ato virtyte dhe pastaj ti shfaqim ato përpara njerëzve. Njerëzit duke i parë këto virtyte vetvetiu nxiten për t'i përvetësuar ato. Me virtyte nuk do të thot vetëm butësia në gjuhë, por edhe trimëria, edhe guximi, edhe pastërtia, edhe dëlirësia. Të gjitha virtyte janë virtyte dhe pikërisht realizimi dhe aktivizimi i tyre është një mirësi. Antarët e xhamatit, duke këshilluar antarët e xhamatit që ata të jenë në standardin më të lartë të virtyteve, ai thotë që ai që i tregon ndryshim në për moralin e vet, pra komshiut i tregon ndryshim në moralin e vet, ai bën një mrekulli përpara komshiut. Njerëzit bëjnë akuza kundër xhamatit ton duke thënë se nuk dihet se ky xhamat a do të përparojë apo jo. Por unë u them që nëse një njeri që hyn në këtë xhamat edhe përmirëson veten, ai sjell mrekulli dhe ai është si fëmijë i këtij xhamati, sepse ne në Kur'an bashortet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam janë quajtur nënat e besimtarëve, sepse
Profeti sallallahu alaihi wasallam është babai shpirtëror i besimtarve. Babai biologjik e sjell fëmijën në tokë, ndërsa babai shpirtëror e çon atë deri në qiell për ta lidhur atë me Zotin. Kështu që a dëshiron dikush që fëmia e tij t'ia njollos emrin duke thënë që ky që është i biri i filanit ka këto vese? Nuk është e mundur. Në të njëjtën mënyrë, edhe ju që jeni në xhamatin tim, jeni fëmijët e këtij xhamati. Asnjëherë nuk dëshiron dikush që fëmia e tij të akuzohet se bën kurvëri, luan bigjoz ose merret me vese të këqija. Asnjë njeri nuk dëshiron që të ketë këto njoll. Por kur një fëmijë bën një gjë të tillë, atëherë askush nuk e frenon dot gjuhën e botës. Njerëzit do të thonë që i biri i filanit ka bërë këtë gjë. Kështu që vetë fëmia sjell pasojë babait të vet. Në të njëjtën mënyrë, një njeri që futet në këtë, antarësohet në këtë xhamat dhe nuk kujdeset për nderin e atij xhamati, për nderin e këtij xhamati, atëherë ai përpara Zotit është i ndeshkueshëm. Sepse ai nuk e shkatron vetëm veten e tij, por bëhet shkak i devijimit edhe të tjerëve. Kështu që sa të keni mundësi, kërkojini ndihmë Zotit dhe me gjithë kurajen tuaj, përpiquni t'i largoni dobësitë tuaja. Aty ku do të keni fundin e aftësive tuaja, ngrejni duart edhe lutjuni Zotit, sepse dijeni që duart që ngrihen me besnikëri të plot nuk kthehen duar bosh. Unë them me përvoje që mira lutjet e mia janë pranuar dhe vijojnë të pranohen. Unë them me bindje që nëse një njeri nuk gjen dëmshurinë në zemrën e tij për njerëzit e tjerë, ai është koprac. Nëse unë shoh një rrugë të mirë, atëherë e kam për detyrë ti trumbetoj përpara njerëzve për atë rrugë. Andaj, çdo vepër që bëjmë ne duhet të provojë që ne pasi kemi hyrë në xhamatin e besimit premtuar selam, kemi sjellë ndryshime të pastra, sepse në këtë mënyrë ne tregojmë njerëzve që këtë kemi fituar. Kjo është mjet tabliu. Allahu na mëson që ne të ndjekim rrugën e takvas dhe të sjellim ndryshime të pastra në jetën tonë, të ndjekim modelin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam dhe gjithnjë të shfaqim virtyte të larta sipas pritshmërisë së Hazret Mesiut të premtuar alayhi salatu wasalam, të kalojmë jetën tonë. Pas namazeve do të udhëheq 2 gjenaze e gaib. E para është e të ndjerit Lutfur Rahman Mahmud sahibit e Amerikës, i cili ishte i biri i Ataur Rahman sahibit, që ndroi jetë më 27 maj 2017. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai vinte nga Bhera e Pakistanit dhe gjyshi i tij, Mia Karim Din sahibi radhiyallahu anhu, ishte sahabi me Mesihut premtuar alayhi salatu wasalam, i cili bëri bejt në vitin 1894. Bashortja e tij, pra e gjyshit të tij, pra gjyshja e tij nuk kishte, edhe pse kishte bër bejt ndoshta, por nuk kishte bindje të plot ndaj Mesihut premtuar alayhi salam. Dhe ato ditë ajo pa një ëndër, edhe kur dikush ja tregoi ëndrrën Mesihut të premtuar alayhi salatu wasalam, Mesihu premtuar alayhi salam kur e dëgjoi tha që kushdo që ka parë këtë ëndër, pra gruaja, nuk ka besim të plot tek unë akoma. Dhe ajo së pari duhet ta përmirësoj besimin e saj, dhe pas kësaj Zoti do t'i jap një djalë, pra një fëmijë djalë. Kështu që gjyshja e tij pastaj
erdhi në Kadian, bëri bejt në dorën e Mesihut premtues alayhi salatu wasalam, u forcua në besim, edhe më pas Zoti i dha një fëmijë, një djalë, të cilin Mesihu premtues alayhi salam e quajti Ataur Rahman. Ky djalë ishte babai i të ndjerit. I ndjeri për një kohë të gjatë dha mësim në Talimul Islam School, edhe un kam qenë pra babai i tij ka qenë mësues në Talimul Islam, edhe un kam qenë huzuri sot, edhe un kam qenë njëri prej nxënësve të tij. Ndjeri ka qenë kryeredaktor edhe i revistës El Minar dhe Khalid, pastaj shkoi në Sierra Leone ku do t'i shërbente për një kohë të gjatë xhamatit në shkollën e xhamatit, dhe më pas i doli në pension, mërgoi në Amerikë. Ai ishte njeriu i pendës, edhe ishte edhe gojtar i fuqishëm. Shpesh temat e tij, artikujt e tij botoheshin në gazetën Al Fazl. Mahmud Mujib Asghar sahibi tregon që kur ai kishte ardhur një herë në Pakistan dhe ishte në librarinë qendrore të xhamatit dhe po kërkonte referenca, e pyeta se çfarë po bënte, më tha që në Amerikë shpesh njerëzit akuzojnë Islamin dhe Kuranin, dhe un po gjej referenca që kur të shkoj atje të shkruaj kundër përgjigje. Ataul Mujib Rashid sahibi, pra imami i Londrës, thot se ishte një njeri i dijes, kishte një njohuri shumë të gjerë rreth fesë, ai zotronte shumë mirë gjuhën urdu dhe anglisht njësoj. Shkruante temat me një mjeshtri të rrallë. Gjithnjë studionte literaturën e xhamatit. Ishte edhe shumë hazër gjevap. Khalil Mubashir sahibi, i cili është në Sierra Leone, ai thotë se ne kemi qenë bashkë më shumë se 20 vjet, edhe kam parë nga afër. Ai ishte njëri shumë i veçantë, shumë i përulur. Thotë që nuk kam fjalë se si ta përshkruaj modestinë e tij. Ishte shumë vetmohues, edhe këtu nuk ka asnjë egzagerim. Allahu i kishte dhënë aftësi të veçantë të shkruarit edhe të folurit. Pastaj ai ishte edhe u bë drejtori i shkollës së xhamatit, së pari ishte mësues, pastaj u bë drejtor. Dhe me shumë mjeshtri i bënte edhe punët, i organizonte punët. Namazet i falte me shumë ngashrim, falendronte Zotin shumë, ishte shumë i përpikt në kontributet financiare dhe merrte pjesë me shumë eufori në sakrificat financiare. Me kalifatin kishte dashuri të sinqertë. Kur kalifi i katërt rahimahullahu alai udhtoi në 88-ën në Sierra Leone, në atë kohë ai Zoti i dha mundësi që t'i jepte kontribute e shërbime të vyera, dhe respekti i tij ndaj kalifit ishte kaq i lartë sa që ishte shembull për të tjerët. Ai ishte edhe këtu, edhe pse unë kisha lidhje të hershme, por pasi u bëra kalif, ai kishte një lidhje krejtësisht tjetër, respekti. Fazl Ahmed Shahid sahibi, misionari i xhamatit, thotë që një herë një krishter misionar mblodhi shumë njerëz dhe paraqiti lloj-lloj argumentesh kundër Islamit, edhe më pas ai shkroi përgjigje me shkrim, edhe krishterët u hutuan, edhe muslimanët që ishin jo ahmedian u gëzuan. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet e mëshiroft, edhe fëmijët e tij i bëft që të vijojnë mirësitë e të ndjerit. Gjenazja e dytë është të ndjerit Mirza Umar sahibit, i cili ishte djali i Dr. Mirza Munawwar Ahmed sahibit, dhe qëndroi jetë më 5 qershor në orën 2 në Tahir Heart Institute në moshën 67 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ai ishte moshatari im, edhe
kemi qenë shok që nga fëmiria, kishte shumë aftësi dhe pasi që u bëra unë kalif, unë vura re që kishte pavarësisht se ishim shok, ishim moshatar, ishim edhe të afërm, edhe pavarësisht se jemi rritur bashkërisht, kishte një respekt të jashtëzakonshëm ndaj kalifatit, ndaj meje si kalif, dhe ishte bërë si shembull për të tjerët. Zoti ja ngrit nivelet në xhenet. Ai ishte martuar me Amtul Kafi sahibës, e cila ishte e bija e Sayyid Ahmed sahibit major, dhe ajo ishte mbesa e Hazrat Mir Muhammad, ajo është mbesa e Hazrat Mir Muhammad Ishaq sahibit. Kalifi i tretë kishte shpallur nikahun e tyre. Ai la pas 5 fëmijë, 3 vajza e 2 djem. Një vajza më e vogël është edhe Vakfeno. Ajo shërben shumë mirë në Review of Religions, pra në revistën e xhamatit. Një tjetër vajzë është këtu në Londër, që është doktor mjeke, dhe është bashortja e doktor Hamad sahibit, dhe në lajna ajo punon shumë, ndërsa motra e tij është Amatul Hayy sahibës, Amatul Hayy sahiba, e cila është bashortja e doktor këtu në Londër. Ai kishte shumë dëshirë të dedikonte jetën. Pastaj kur u bëra kalif, erdhi tek unë dhe më paraqiti kërkesën. Duke parë, unë e dija se ai kishte disa hapësi të veçanta, prandaj e pranova kërkesën dhe caktova si naib sadar umumi, zëvendës sadar umumi në Rabba, dhe me bekimin e Zotit, ai me shumë në mënyrë të shkëlqyeshme përmbushi detyrën e tij. Gruaja e tij thotë që kur mori ai letrën time që e kam pranuar kërkesën për që të dedikohet, dhe kisha thënë se si duhet të punonte, dhe njërën prej këshillave që i kisha dhënë ishte edhe kjo që ai të shkonte në lagjet e skajshme të Rabbas, ku Ahmedianët janë ka shumë Ahmedianë të varfër edhe ndihen edhe të privuar për shkak se janë larg qendrës, që ai të kujdese sa më shumë ta. Kështu që gruaja e tij thotë që ai e kreu këtë detyrë deri në fund të jetës së tij, aq shumë sa që njerëzit që ishin ato lagje e donin jashtëzakonisht shumë. Dhe ai, nga që ishte naib sadar umumi, caktohet si gjyqtar dhe me shumë mirësi, marifet i zgjidhte problemet. Sadar umumi thot që kur çështjet ishin shumë të vështira, ne atij ja jepnim, edhe ai me shumë mjeshtri i zgjidhte dhe i qetësonte palët. Edhe palët qetësoheshin nga fjala e tij. Madje disa kur ngrihen në çështje kërkonin që zgjidhjen e kërkonin nga pikrisht i ndjeri, sepse ai jepte vendimin me shumë drejtësi dhe me shumë butësi. Në natyrën e tij kishte ai shumë butësi, i donte shumë fëmijët, edhe të vetat edhe të tjerëve. Për kalifatin, siç u thash, kishte një dashuri shembullore. Këtë më thanë edhe fëmijët e tij, edhe bashortja e tij, edhe të tjerët, që edhe deri në fund të jetës së tij ai ka pasur në fakt kancer, edhe pse ishte i dobët, kishte dobësi, sa të merrte pak veten, shkonte në zyrë, vetëm sepse kur ishte këtu i kisha thënë të shkonte në zyrë her pas here, dhe për ta realizuar porosinë time, pa marrë parasysh sëmundjen e tij të rëndë, ai sa po të merrte veten shkonte në zyrë edhe punonte. E bia thot se kur erdhi këtu dhe mjekët e pan, mjekët i thanë që sëmundja e tij ishte shumë e rrezikshme, edhe ai u tha që s'ka problem, Zoti është shërues, nëse dëshiron ai do më jap ymer, por nëse nuk dëshiron nuk ka problem. Edhe
mjeku që ishte anglez, uhabit, dhe tha se është shumë i guximshëm ky pacient. Po ashtu doktor Nuri sahibi shkruan që ai ka pasur 3 sëmundje, diabet, sëmundjen e zemrës dhe kancerin e mëlçisë. Por ishte shumë guximtar dhe nuk solli asnjë fjalë ankuese, asnjë ankesë në gjuhë. Alhamdulillah. Ai thoshte që alhamdulillah jam mirë. Kur mjekët dhe mysafirët vinin për takuar, thoshte me shenjë të uleshin pranë dhe Kamar Suleiman sahibi thotë që kur kalifi i 4 ndroi jetë, ai po vinte këtu në Londër, pra Kamar Suleiman sahibi, dhe Kamar Suleimanit i kishte dhënë një zarf dhe sipër ti ishte shkruar që bejt për ndaj kalifit të 5 dhe kishte thënë që kushdo që të zgjidhet kalifi, jepi ani letrën e bejtit tim, sepse ishte i bindur që sistemi i kalifatit është hak. Sadr Ummi sahibi gjithashtu shkruan që i ndjeri kishte aftësi të shumta dhe çdo punë që i jepja derisa nuk e përfundonte nuk qetësohe. Po ashtu shumë njerëz kanë shkruar për virtytet e tij, për ulësinë e tij dhe për dashurinë dhe lidhjen e tij të veçantë ndaj kalifatit. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet dhe fëmijët e tij gjithashtu i bëft që të ndjekin mirësitë, që të vijojnë mirësitë e tij e të mbeten të qëndrueshëm me kalifatin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.